Të dashur bashkëqytetar dhe bashkëqytetare. Koha që po kalojmë është një luftë botërore nervash. Ku kush nguron të bëjë gjën e dur sot? Kush ngatron lirinë e fjalës me detyrimin për të dëgjuar dhe zbatuar çdo ditë? Pa një pa dy, këshillat përminutshme dhe urdhat përditshëm që në kohë normale do t'inglonin si fjalë që vijnë nga çmendina. Kush lëshohet dhe dorëzohet, e paguan nesër, aq shtrejt sa nuk do donte, as ta imagjinonte sot. Nuk kërkoj as kujt për jush që të vijë në pozitën time sot. As kërkoj të kuptoni se pse për i shumë ditësh tani më, e kujtoj sa herë hapsyt fjalinë e pikët presidentit Lyndon Johnson, ku i detyruar t'i përcillte kombit një lajm të zi, tha, çdo gjë që kam do ta jepja, që të mos dilja sot para jush. Ju urkoj vetëm të bëni durim, si kur në jërë më parë, dhe të digjoni lutjen time, për të mirë kuptuar për masën e jashtë zakonshme të vëshirësis që na duhet të gjithve së bashku të kapërce. Të bombarduar me gjithë farë lajmesh e rëfimesh dhe të sfiduar në nervat tuaja nga forca provokuse e zakonet jetës përditshme, ju keni drejtë të ankoheni, të mendoni se e dini më mirë këtë apo atë, të alarmoni nga kjo apo ajo, pse u bë kështu, s'u bë ashtu, keni drejtë mërziteni, acaroheni, hamendsoni lloj-lloj gjërash, e madje edhe të më shani, akuzoni, ofendoni mua. Por askush nuk ka drejtë të vërë në diskutim dobinë etike të kufizimeve skandaloze që po ju imponohen gjithve dhe të shkel ligjin special dhe urdhësat ekstreme, të cilat më ka rënë mua barra t'ju a komunikoj, në bazë këshillimeve me ekspertizën e praktikat e vendeve të tjera, në bazë të orientimeve të Komitetit Teknik të ekspertëve dhe të vendimarrjeve të sugjeruara nga Ministria e Shëndetësisë. Kjo, të dashur miq, nuk do të jetë një luftë e shkurtër dhe nuk ka asnjë lidhje me një lojë ku kam qefti në rang kombëtar, të cilën mund të ambarojmë duke mbyllur një fundjavë apo një a dy javë të rënë shtëpi. Askush nuk e di, askund në botë, sa mund të zgjas kjo luftë me armikun e padukshëm, që siç e shihni po mbyllën shtëpi një nga një popujt e mbar planetit, duke kapur gafil dhe fuqit më të mëdha ekonomike dhe teknologjike të globit. Ajo që dim dhe që të gjithë një nga një po e pranojnë dhe po i nënshtrohen pas ngurimesh të kuptueshme dhe vonesash të dëmshme, është se i vetmi ilaç për t'i lehtësuar plagët e mëdha dhe ulur numrin e viktimave të pashmangshme të këtij virusi, cili nuk është gjendur ende ilaçi, është kufizimi drastik i lirisë sonë lëvizjes dhe distancimi deri në absurd nga njëri tjetri. Por nga ana tjetër, sfida e tmerrshme për vendimarrësit dhe liderët e vendeve është shohin jo vetëm se si të mbyllin rrugët e komunikimit për vendin, komunitetet, familjet, e deri brenda vetë familjeve për ata që janë të moshuar, po të garantojnë që pas lufta mos jetë një tatpjet pa rrugdalje drejt humnerës ekonomike. Sikur shërbimi shëndetësor, ushqimet, ilaçet, dritat, ujë, siguria, pensionet, rrogat atyre që sot janë punë po në shtëpi, por s'mund të jetojnë muajin tjetër vetëm me ajër, kuptohet, të mos varëshin nga aparat që prodhon zinxhiri ekonomik i vendit, po të vinin nga qielli, atëherë me drejtën e Zotit, unë që më qelloi të jem sot lideri juaj dhe që edhe sikur të jap çdo gjë që kam, nuk kam si ikë kësaj përgjegjësie, duhet varesha nga këmbët madje në shërinë Skënderbej për mos mbylljen e të gjitha frymtarive prodhuese. Por ju lutem të gjithë ta kuptoni se të mbyllësh aktivitetin prodhues sot është njësoj si të heqësh gjithë Shqipërisë pas 2 apo 3 muajsh aparaturën e frymëmarrjes drejtuar që mban në jetë një organizëm gjenë të rënd pas infektimit nga ky virus, i cili po sprovon jo vetëm trupin dhe trurin ton, po sprovon Shqipërinë. Kjo do të ishte vetvrasja drejtuar e një populli të tërë dhe kjo nuk ka për të ndodhur. Ju thash, kush e kupton këtë apo nuk do ta kuptoj, le të më shajë dhe të më akuzoj sa të doj. Nuk ka problem dhe madje sinqerisht e mirë kuptoj me gjithë zemrën. Mjafton që të mos shkel rregullat që i takojnë si individ dhe ai e ka bërë detyrën
unë jam I lumtur. Ama të jemi të qartë, vendimi për mos mbylljen e aktivitetit prodhuese nuk do të thotë në asnjë mënyrë sakrifikim I shëndetit atyre që duhet me dorë mos të shkojnë në punë. Absolutisht jo. Ne, Shqipëria, ishim të parët në Europë që mbyllëm shkollat dhe kemi qenë në çdo hap në rreshtin e parë të vendeve në ekzekutimin e masave shtrënguese. Por asnjë vend, asnjë ekspertizë, asnjë llogari, asnjë fantazi ekonomike nuk e ka përfshirë deri më sot pjesën kritike të zinxhirit ekonomik në planin e masave drastike të kufizimit të aktivitetit njerëzor brenda territorit. As edhe një. As Italia, tani që flasim, nuk e ka mbyllur fabrikën. As Izraeli që ka mbyllur në karantinë detyruar mbi 100.000 vet dhe që I dënon me burg nëse e shkelin, nuk I ka mbyllur fabrikat. As Franca që nesër kalon në shtetërrëthim total, pas orës 18 të çdo dite, nuk do të mbyllë asnjë fabrikë. Madje ne, deri tani që flasim, jemi po ashtu I pari vend që mbylli totalisht transportin publik qytetas dhe ndër qytetas në rang republike. Apo jemi ndër të paktët akoma me sanksionet e reja për këmbësorët që hyn në fuqi nesër. Kur Kina mbylli Wuhanin me 40 milion banor, hapi fabrika fason për prodhimin e maskave. Dhe sot që flasim, vendet po bëjnë ditën gjë, njëra pas tjetrës. Asnjë vend, as edhe një vend nuk është gjetur I përgatitur me të gjithë sasinë e nevojshme të maskave për përdorim masiv dhe respiratorëve mjekësorë për pacientët në gjendje të rëndë. Kudo është shpërndarë tani më stoku I ashtuquajtur këtu I skaduar dhe po ngrihet me shpejtësi marrëmend se një industri e tërë për prodhimin e maskave, ashtu si kundër vendet kanë ndaluar qysherët, eksportet e materialeve mjekësore që duhen në përballimin e kësaj situate. Por çfarë thon ekspertët, kudo në botë? Për ata që duhet të shkojnë me pa tjetër në punë. Masat mbrojtëse në një mjedis të kontroluar pune, në halkat kritike të gjirit ekonomik, dhe zbatimi këshillave nga vetë punojësit për të ruajtur distancën, larduar të shmangur kontaktet fizike, funksionojnë. Ne u kemi kërkuar pa pushim kompanive të I marrin masat e thjeshta, por të domosdoshme për të mbrojtur personelin, dhe jemi në komunikim të vazhdueshëm me ta. Kemi përcaktuar në aktin normativ masat speciale ndëshkuese për kompanitë që do të kapen në shkelje dhe kemi në teren grupet e inspektimit. E di shumë mirë, nuk diskutohet se idealja do të ishte që nesërmja e afërt na garantojë nga Zoti dhe asnjë frymë gjallë mos dilte nga dera e shtëpisë. Por Zoti na ka dhënë fuqinë e shpirtit dhe mendjes që nëse duam t'i përdorim sa dhe si duhet, mund të bëjmë mrekullira për njëri tjetrin dhe për vendin tonë. Përsa punët e tjera na I kanë lënë ne, njerëzve. Prandaj duhet të jemi të qartë fare. Motra dhe vlezër, kjo është luftë dhe luftë jemi një, po si jemi do të gjithë njësoj. Se vetë disa prej nesh duhet dalin si të qofë sot nga shpia, që kur të mbaroj lufta, të mos në zërë të gjithë dhe brënda, shpia jone për bashkë. Ndërko, sigurisht, lufta duhet në mobilizoj të gjithë, dhe të në vetë disoj se të gjithë do të javim diçka nga vetja. Të gjithë do të ulim shpenzime të zakonshme dhe të ndryshojmë planin e ekonomisë sonë familjare, përkohësisht, vetëm përkohësisht. Sepse nuk mund të rrim këto javë në shtëpi si në pushime të detyruara, ku megjithëse na lënë dalin, hamë e pimë edhe më shumë se zakonisht, ndërkohë që shumë kujt duhet të gjendemi dhe të sigurohemi që të mos mbetet pa ngrënë asgjë, nëse nuk shkon të punoj për shumë ditë. Pa diskutim, kjo nga ana tjetër nuk do të thotë se ata që kanë një rrogë për të marrë në fund marsit, në ato halkat ekonomisë që janë kputur përkohësisht, ne do t'i lëmë në dorë të pronarëve të sipërmarrje private. Në asnjë mënyrë. Si përmarjes, nuk mund të delegohet mandati I solidaritetit shoqëror që zgjedhjet e këtij vendi ja kanë dhënë qeverisë që unë drejtoj. Dhe më kanë besuar mua kur kanë shënuar kryqin në krah të emrit tim fletën e votimit. Atë kryq unë e kam mbajtur çdo ditë të rrugës që kemi bërë së bashku. Me mirënjohje, me përkushtim dhe me vendjen e plotë se nuk është asgjë tjetër po privilegji për të mbajtur barrën më të madhe në familjen shqiptare dhe të mos lëm kurrë vetëm. Pa bërë kur asnjë dallim mes atyre që më kanë dhe atyre që nuk më kanë votuar. Prandaj, konkretisht, ne do të kemi shumë shpejt brenda kësaj jave planin e garancisë financiare për pagat e të gjithë atyre ndër ju që ju përgjigjet thirrjes për luftë, duke lënë punën për të futur në llogorin e shtëpisë tuaj. Motra dhe vëllezër, keni dëgjuar këto ditë për televizione, kaç miliardë do jap Amerika dhe kaç miliardë do jap Gjermania. Kaç miliarda Italia dhe kaç miliard po e Franca. Nuk po hyj këtu edhe tek ato që keni dëgjuar dhe do të dëgjoni për ditë
nga ata që s'kan asgjë në dorë dhe që e kanë kollajt ju japin edhe nën e babë. Ata ju kam lënë juve të gjykoni sot dhe mundësisht mos t'i harroni nesër për gjitha çuditërat që ju thonë, pa pasur jo gjë në dorë, po asnjë minimum ndërgjegje në këtë luftë ku nuk bëhet politik mes partive dhe lehaqenjeve mediatike, ku zhvillohet një betejë pëllëm për pëllëm mes një populli të tërë dhe një armiku të padukshëm që i kanoset njerëzve tanë më të dashur, më të moshuarve dhe më të doptëve fizikisht mes nesh. Ne jemi Shqipëria, ne nuk jemi as Gjermania dhe as Franca. Dhe nuk i kemi as miliardet e tyre, as ekonomitë e tyre, po kemi këtë shpinë tonë të vogël në lagjet më të varur të Evropës, ku po bëjmë gjithçka mundemi për adheun e fëmijëve tanë nesër. Prandaj sot nuk mund t'i lejojmë vetes në asnjë mënyrë të bluajmë kockën e ekonomisë tonë, duke harruar se pas një muaj, a dy muajsh, a tre muajsh, ky armik që ka hyrë mes nesh do shporet dhe ekonomia duhet të jetë aty në shërbim të jetës normale. Dhe nëse tani të gjithë jemi të përqendruar me plot drejt tek vetja, familja, shëndeti ynë, i lutem mos e harrojmë se nuk jemi të gjithë në shtëpi, pasi kemi lënë punën, sepse disa nga ne, jo pak janë çadër, apo shtëpitë botës me qiran që ne, unë dhe ju u paguajmë, pasi ata e humbën shtëpinë. Kjo që na ka rënë shumë herë më të mërshme se tërmeti që na ranë në dorë, por atyre që u ra çatia mbi kokë, nuk mund dhe nuk do t'ju themi a, na falni, po ju do prisni tani, se ne nuk e nisim dot rindërtimin e shtëpive tuaja, se legët që kishim për ju na i mori korona. Korona pa korona, ne do të nisim rindërtimin e shtëpive, shkollave, spitaleve dhe qendrave shëndetësore, sa po korona të shporet nga shtëpia jone përbashkët, dhe të gjithë të dalim në punë për Shqipërinë. Siç u kam njoftuar, kisha një bisedë telefonike me presidentin e Komisionit Evropian, zonjën e nderuar dhe miken e çmuar të familjes sonë, shqiptarëve, Ursula von der Leyen. Biseda u shtypër në orën 7:30 pas pak me kërkesën e sjellshme të presidentes, e cila merre vëmend lehtë se çfarë kërkesa ka. Por një arsye pse do të bisedoj me të është s'pari që ti kërkoj, se për te i kësaj situate financiarisht të jashtëzakonshme për Bashkimin Evropian, fondet që BE-ja premtoi në konferencën e donatorëve nuk do të ndryshojnë destinacion, sepse plani ynë për ndërtimin as nuk shtyhet, as nuk dyshon. Madje sot, pikërisht që sot tani që flasim, ne kemi nxjerrë edhe thirrjen publike për tenderin ndërkombëtar të shkollave. 7.9 miliard lek. Pra, 79 milion dollar pa TVSH për shkolla të reja, për 59 shkolla të reja. 8 konvikte që ndërtohen nga e parë në Universitetin Bujqësor dhe 4 konvikte të reja në qytetin Studenti. Këto dhe 8.7 miliard për shpit që tani më janë shpalluar prej disa ditësh, bëjnë plot 16.6 miliard, ose 160 milion dolar, të cilat kjo qeveri asë nuk do t'i lëviz nga destinacioni, asë nuk do t'i lërë papaguar në kohë, edhe si kur gjithë donatorët nga thonë, ndjes, ti kam, po tani kemi koronën. Pa diskutim që arsyeja tjetër e bisedës me presidenten, është domosdoshmëria etike e rajonit tonë që në përballimin e luftës me koronavirusin, Bashkimi Evropian të mos e përjashtojë Ballkanin Perëndimor, pra dhe Shqipërinë, si vend i këtij rajoni, nga perimetri i eksporteve të materialeve të pajisjeve mjekësore. Në përpjekjen e duhur dhe legjitime për të turpifikuar proceset e brendshme të tregtisë mallrave që lidhen me shëndetësinë, u kërkuar të adresoj atë që përmenda më lart segmentimin e vendimarrjeve në një konfuzion mes vendeve të vendeve anëtare për eksportin e maskave nga njëri tjetri, respiratorëve të tjerë, Bashkimi Evropian nuk mund dhe nuk duhet në asnjë mënyrë ta përjashtojë Ballkanin Perëndimor nga aksesi tregtar në këto mallra kaq esenciale për shëndetin e popujve tanë. Pas bisedës në rastet do të nevojitet, ne si qeveria e Shqipërisë kemi përgatitur një nismë rajonale për të adresuar si 6 vendet e Ballkanit një zëshëm këtë nevojë në drejtim Bashkimit Evropian. Të dashur bashkëqytetarë dhe bashkëqytetare, ndjes që do të bëhem shumë i bezdisshëm këtë luftë, fati i cilës varet nga forca e nervave dhe kudurimi, kjo cilësi jo e spikatur e jona si popull, do të testohet rënd, ditë pas dite. Por ju lutem, bëni durim. Nuk do a kemi të letë, nuk do të zgjasë një javë, as dy, as tre. Do të mësojmë me faktin se askush nuk e di sa do të zgjasë.
Por nëse ka një gjë që e din të gjithë me siguri absolute, është se sa më shumë të durojmë sot, aq më pak të dhimbshëm, do ta kemi bilancin e kësaj lufte të poshtër, dhe aq më pak të vështirë do ta kemi ringritjen ekonomike pas luftës. Bëni durim dhe keni besim. Sa më të vetëdijshëm të jemi për dobinë e kësaj vuajtje kolektive, familjare, individuale, aq më pranueshme do ta kemi pasaj rrugën e lehtësimit. Si individ, si familje, si popull dhe si vend. Unë kam shumë besim. Në durimin që ju e dini e kam shumë stërvitur fal jush. Prandaj keni besim dhe kur humni durimin, merrni me mua. Kështu stërvisim dhe forcojmë njëri tjetrin. Zoti shqiptarëve është i madh dhe do të na jap të gjithë forcën që na duhet për ta fituar këtë luftë, duke e bekuar pa kursim Shqipërinë. Faleminderit.